The greatest, mirë se erdhe në radio. Për herë të parë prezent, sepse e kemi patur edhe në një intervistë disa muaj më parë në lidhje telefonike, sepse pandemia nuk na e lejonte që të ishe prezent në Top Albani Radio. Do të flasim sot për muzikë, për gjëra personale, por dhe për projekte të cilat ndoshta nuk i kishe menduar, të paktën të ishe pjesë të kinematografisë. Jonida, ata nisim se sa djali mirë është, domethënë ka shumë impenjime, ka shumë impenjime, është shumë i zën, është nis nga Prishtina, ka udhëtuar më shumë se 3 orë, se edhe kushtet atmosferike janë aq të mira, edhe pse makinën e ka shumë mirë. Do mbaroj këtë intervistë, do niset prapë për për Prishtinë dhe ne ndjehemi shumë vlerësuara që ti vjen fizikisht edhe na respekton. Po ju e meritoni vlerësimin sepse keni një super emision, keni kohë që jeni në media, jeni shumë shoqet mia të mira, kështu që normalisht e meritoni me qenën këtu me ju. Kemi sjell produkte muzikore të cilat na rikthejnë në vite dhe ti her pas here e bën këtë prekjen e emocioneve që kanë njerëzit apo gjithë afeksionin që kanë me këngët e dikurshme të rikthyer në një variant të ri, shumë më modern edhe me pak rap aty. Më e fundit është Zgjeruar në Korçë, ka nota romantike. Ulesh në bankët e shkollës. Të gjitha këto projekte muzikore që ke menduar ti sjellësh në këtë formë kanë lidhje emocionale me gjendjen tënde emocionale apo thjesht ke menduar që është një trend që duhet ndjekur patjetër nga reperat? Edhe është diçka që pëlqejet normalisht. Po normalisht unë jam kona që fillimisht e kam, si më thon, nis këtë trend. Mm-hmm. Ose ma thjesht me thonë është ta ka bo dhe na i kosh ma herët, mm-hmm, mu mas shumë tim ka dhe. Cila ka qimë nga pare këti loj? Atigjen. Po, mm-hmm. Ajo u bo, si me thonë, virale, u bo super hit. Edhe ma sa nej, mundona mi përzgjedh. Jo që i përzgjedh, në fakt, po jenë do kongë që une i ngaj. Mm-hmm. Edhe, janë ato që cilin ty emocion, po, që i ke patur të preferuarat. Edhe që menej që gjuna mos më përpunu e mjau jep gjenerata të treja që nashta nuk i njuhin si kongë. A është e vërtet që gjitha këngët e tua janë shumë personale, janë shumë histori personale, shumë zgjedhje që kanë lidhje me ty, me jetën tënde. Jo të gjitha, po mendoj që një këngë për një projekt për me koni suksesshëm do të më përqejë emocion të dëgjuesi. Vetëm atëherë mund të më qenë e pavdekshme ose e përjetshme. Por ndryshe mund me këngë shumë mira teknikisht ose tema shumë të mira që trajtohen, por nuk janë, domethënë nuk janë të përjetshme se spërçojnë kur gjë. Çfarë ta mundona me përfshi diçka prej sanave të mia mbrana për me mujt mjaftë. Cila është kënga që të personifikon? Pra, unë sa herë që jam në gjendje pak të dehur dhe jam clubbing, është ti e më e mira, u bovon, domethënë ti ke bërë 124 mbas këtyre, unë mund të vazhdoj. Unë jam fansja e parë. Po, cila është një këngë që thua kjo është e imja, jam unë. Këto këngë më kanë kthy nën këta vetëm. Sorry, po këngë treja këtë njerëz të më përmend, alo. U bojën bo tashmë 10 vjet për që kanë një publiku këto këngë. Po në ashtu ka në momenti që unë e kom thy akullin, adhe në njerëz më kanë njofë ma shumë edhe ju kam e të memorje që aja që ashtu më kanë memorizu. Me thonë drejten, nuk është që kam një këngë specifikisht që me ne që... Hitman për shembull, jo? Po ka shumë, për shembull Hitmani e kalzo një pjesë tjetër temën, adhe një anë tjetër temën si artist. Po qa shumë kongë, i numrej afërsesht rrëth 100 klipe, mos flasim për kongë si audio, që në të publikume. Albume, klipe. 4-5 albume, do më thonë është shumë shtirë me ndoni kongë. Kemi Heartbroken Kids, pa. Kemi Winter is Here. Një kolonë zanore fantastike tek seriali Rushe, që jam shumë krenare ta them se ta ndolla, ke interpretuar aq mirë në atë videoklip sa duke sikur edhe ti ishe pjesa e atij seriali dhe normalisht tashmë kemi mundësinë të flasim edhe për një produksion britanik i cili do të xhirohet në Kosovë dhe ti do të jesh aktor aty. Po, do jam pjesë e ka aktor shumë të mirë, Dakota Johnson është shumë të tjerë, ka emra shumë të mëdhenj, po, kështu shumë të ndenj. Nikki. Dakota ajo që njohim neve? Jo, yeah, ajo. Nuk është se keni një rol kështu. Me Dakota. Jo, jo. Apo se di akoma çfarë do bash. Jo, di shumë mirë. Në fakt është jam i vetmi, si më thon, aktor shqiptar në këtë cast. Po. Ka ndodhur këtë spontanisht. Çim shumë kanë ofruar rolin, i kom taku. Ma kanë kërkuar një self tape me një pjesë të skriptës për një rol që e kam pas. Mm-hmm. Edhe ju ka pëlqy qysh e kom luaj qatë rol në qatë tape. Edhe mas në jem kanë pranu për rol. Edhe është një projekt super i madh, është i Universal Pictures. Mm-hmm. Ka më shfasin që tha fillimisht premierën kam e pas në këtë botën, tu fillu prej LA, New York, Londër, mas anej
do shfaqet Netflix e në gjitha. Do shkosh në tapet kuq besoj. Po shpresoj se po. Vetëm apo i shoqëruar? Po nuk e di deri atëherë se ka kodi të kryet filmin. Një herë për momentin. Me ne të dy, me të dy. Ta kryej. Të tre. Po, po. E shkojmë shumë back in time se mu se ne kemi kohë boll për të folur me Kapital T. Më thën shumë herët e ke nis këtë punkt të histori. Në vitin 2008-90 diçka? Po kështu profesionalisht kanë këtë parë në studio profesionale ku në vitin 2005 projekti parë me thoni sukses shumë ku në 2007-ën, Shopping. Shopping, po. Tani ku në shumë nalë 2008-ën, okay. 2009-10-ën. Po flasim për realizime klipesh edhe gjithçka tjetër, se ke qenë edhe në ka qenë dhe një nisje e vrullshme, pra u desh një klip e një këngë dhe pastaj nuk pushove. Po, po, që me thonë step by step, edhe e kom dërtu hap mas hapi edhe me ne që ajo e bën ma gjotë. Ishte një kohë që ti kishe postera në shtëpik cilët artist? S'kom pas postera, o, me thonë drejten, jo. Besniku, dy po dy? Po, poster se kom pas. E kom pas foto. E kom pas edhe, e kam edhe dojë. Tupac, Big, kështu gjërash. Po jo, kështu të si artista ka shumë që super pëlqej, po si më konë tipi posterave në dhomë. Okay. Ma, për shambull, po, Tupacu, Biggie, Diet, 50, Eminemi, Jay-Z, gjithë prezi. Vizin atë rejgjë vëmondin, kemi shumë pak minuta publicitet, të rikthemi me Kapital T në radio. Tu do e mbajmë dërin të të. Golona. Edhe loja që dilon. Super këng. Në fakt, me realizimin e u bovon, po edhe albumit, ku kjo këngë ka qenë pjesë, ti ishe, le të themi, ndër të parët artist që mendove të bëje koncerte të mirëfillta me një publik shumë të madh dhe ta kishe afër publikun tënd dhe pastaj vazhduan dhe të tjerët, sepse e panë që kjo lloj mënyre artistët i sjell jo vetëm pranë publikut, po i bën edhe më të prekshëm, le të themi kështu. Dhe ke vazhduar pastaj me ide goxha inovative për të sjell akoma dhe më shumë spektakël, siç bëhet fjalë për Time Capsule, që ishte me të vërtet një nga koncertet më të bukura që është realizuar nga një artist. Unë mendoj nga më të bukura ndonjëherë, po dhe vështirë të shohim edhe nga ky vet një evenimenta jo, t'i loj. Jo, do dalim tek tjetra, do të vazhdojmë, do me thonë. Po, po. Kemi një tjetër plan, apo jo? Po, veç pandemija, do me thonë, ka prish shumë punë, edhe neve nëjë ka prish pak planën, nëjë ka shty, po sigurisht që Time Capsule pa tjetër që du me qua dhe në vend lindje në Prishtinë, që atë ku kom zhvillu këtë karjerën, edhe besoj që ka me kona dhe halo ma e modhe se që ka qenë në Tiranë. Ky është projekti më i madh i jetës tënde? Apo është Winter is Here me 15 këngë. Në lojnë e koncerteve Time Capsule besoj që është diçka shumë e veçantë për krejt, jo vetëm për artistat tonë, industrinë tonë. A u bën xheloza shumë njerëz mbas Time Capsule? Po normalisht. U frymëzuar. Halo kërkush se ka marr çatë risk me boni diçka tillë se është edhe rrezik shumë i madh se tregu s'është i mësuar me çasi niveli se me çasi sana. Edhe ka një herë po më vjeni noti me fol për veten çka kum bë. Po s'kam qef me mu atribu sene që s'u më takojnë, po kur s'pe thët, a vëdhen, më vyrë ma shumë së përti media me galzu, që farin po këti kom pas në industrie, sa shumë sene, ku mboj, jo që ka me prune farë benefiti, po thjesht, aden, ta ja pat knaqësin që du ka vlerësu një punë. Qa fitove nga Time Capsule? Thjesht, kum fitu dashnin e njerëzve, ju kum ofru njerëzve, diçka që, a vëdhen, s'kan mujt me shiu me artistat e tjere dhe, nështa e kom inspiru në artist tjetër me bo diçka që është modhe dhe më smutut. Me thonë, okej, nëse i ka funksionu këti, në apësë më funksionu edhe mua. Po, sepse ka super artista shqiptarë që kanë kongë shumë të mira, që kanë projekte shumë të mira. Edhe ma vërmena që ka dhe shumë tjerë që mujnë me bo koncertet më dhaja dhe me ndryshu paka shumë rrje dhe në industrisë. Po, që është të mirë të krejtë. Do ishte shumë më mirë që të keni... Po që, halo, kërkush s'për me riskun me bo. Koncertet mjë filta. Ta shmas pandemis të shojmë se kam dëgjuar që po përgatiten për gjërat më dha, por... Po të gëmë unë e kom qef. Por ajo toja që u kopjua edhe nga Taiga, do më thënë nuk besoj që... Shqiptar të eja, ti ma përshën një s'ko shonë, sa ti ja ke vjetë atina, më e ka bu një ovë mas me. Kështu që më vjen keq, po edhe aji e pranoj ka bërit post. Po, dhe edhe... Kena fol me ta në rrjet social Instagram e sane. A ekziston mundësia për ndonjë bashkëpunim më të mirë? Po ja, sërse kena fol për atë punë, as mu s'm ka interesu, me thonë drejtën, unë jam shumë i lumtur në tregun shqiptar dhe s'kisha preferu as njerë me koni famshëm. A është risk për një artist shqiptar që në një farë periudhe të ndonë të qaj në tregun ndërkombëtar, sepse...
janë sana të ndome, janë sana kanë të ndryshme. Dhe në fakt, nuk do shta jo dështuar, po nuk është se kanë qitë në i gjënë dritë, por mos i përmend me emrat përveqëm. Po, problemi është që janë dy sana të ndryshme. Edhe janë shtëpi diskografike, janë record labelat atje, është komplet, do më thonë, ti dush me jetu, ti dush me menu, si ti e ke provua, apo e ke me të menaxhuar, që se ke provua? Ja, unë as du me provu në herë, unë e du me muzikë shqiptare me mri me shku në botë, që fse përsham na ka ngoj muzikë anglesht, frangjesht ngoj muzikë, lojlojshme që përsham del një kongë që vez ma shumë edhe ndëgjohet ma shumë, që ashtu kësha pasi edhe muzikën tem, shqip, me shku me vezi jashtë një konga, dy, ose krejtë të smonë, është të si të po karjera tje. Me shku me vezi jashtë, ja. Me që imi të këbashpunimet. Po sa që kom të në tune, jo. Se ke bashpunu më shumë me djemë, me burra, sa me goca? Jo, ka, me goca. O ka, po më pak. I zjedh gocat. Një Elvan, një Dafin, tjerët pas ta janë gjithë. Dhurata. Po, u me thonë drejten, mas, mi këshysh të diskografin të amë, hitet matë mija të moja e në solo. Patjetër. Edhe çaja mëne që më bën mua të veçantë ndallim prej reperave të tjerë, po thon biket artistave të tjerë se shumica prej tyre hitet më të mëdha kanë bashkëpunime. Kur bashkëpunon është pak më ndryshe, tërheq pak një pjesë tjetër, fonca të artistit tjetër. Edhe shumë më e lehtë si artist me himë po për shembull një pjesë, se sa me kry këtë kongën, edhe me bo perfekte, me refren, me pjesë parë, me dytë, me intro, me outro, me këtë pjesë edhe me kompletu një kongë. Menej që më nëmi zgjedhë që ata artista që edhe i kom pëlqy, edhe i respektoj për karjerën që e kam bo, edhe menej që i kom bashkëpunu, thua se me artistat matë mirë që e në tregë. Po, tjetër. Po, ka rastis që ashtu që s'mu ka lidhë ma shumë. Kendo një projekt që nuk po bindesh nëse do e sjellë është bashkëpunim, apo... Po, ka shumë, sepse industria dhe po prodhën shumë. Do më thonë, prodhimtaria u rritë. 300%, s'ka javë që dikush nuk i qetë një kongë, një bashkëpunim, një klip, shumë artista, dhe normal që të ofrojnë shumë bashkëpunime, ofrojnë shumë bashkëpunime, dhe po se cili ka ato planet e veta, dhe në ka plët kongë që i këmë sirtarë që po pres momentin e duhun, ka shumë kongë që s'm kanë funksionu që ashtu që shdojtë, që më vjen kesh me pranu që ka dhe kongë që i kanë dështu, jo që kanë dështu në kontekstin që s'ngu, po thjesht se kanë shmejt të shmërin. Nuk kanë patur suksesin e të tjera, përso unë nuk ti të rendis në një kongë që mund të një dëgjuar më pak. Jo, që shë kësha thonë unë e ma mirë, me thonë ma mirë është që se kanë morë vendin e dur, se se lancën kohën e dur. Kështu që tash është shumë, tash ju më fokusu me gjetë momentin e dur për projektin e dur, dhe mja kushtu kohën e dur për një videoklip që i flan. Okay. Po masi prodhimtaria u rrit edhe thuja se gati çdo 3 javë kam qit kanë një klip. Tash më du pak me ul tempon edhe më zgjedh projektet e dura për siljet. Tani para verës do ulesh tempon? Pak. Ka ai shumë këngë zemra sa e mbush edhe verën me koncerte. Unë mos më bua asnjë këngë për siljet, jam okay. Po si re, po pandemia sa po the ka shkaktuar i këto probleme. Tani duhet me i dhën shumë gaz, mendoj. Po çfarë po do të më thon? Çito projekte që po vin kanë me qenë të kuru me PAS deri në Z. Do të thon kanë me qenë detaje, kështu që kanë marrë super bomba. Mbase nuk do jenë 10 këngë. Kujdes me fjalën bomba në këto. Atëshën. Ok, me qa me sa vencu fjallën bomba? Këtë ju, ajte, së mbjen të shi. Po do vinë super, super projekte. Kësho. Qëke, së përshqe, së në ke ngri gjarku në vizit. Po shumë i ore se konë nga publiciteti. Po pse ka shumë publicitet? Me lini të flasë. Në dëgjoni shumë, o zemra, në dëgjoni shumë. Cila është një këngë që i dëgjonë në repeat në makinën të ndë? Do shta të rejat, që ti siksoj. Po thupri kongët mija. Jo, po them qa digjon, makin. Momentalisht, Burn the Boy e këm gu, një albumat vjetër që ka posë këgja shumë. Shto thjeshtë më ka relaksu. Po nga artistët shqiptarke, në një që digjon shpesh, ose... I në gjaj krejt, me thonë drejtë, mjaftë me më pëlqy projekti, edhe ka shumë artistat mirë. Me hi me emna, po pritaj, si jam sikur ata që po dhëm, ja, si një, ja, s'po du mi përmen, po ka shumë edhe janë ngaj muzikën. Ma shumë ngaj muzikë, shqep se anglesht. Ma shumë digjon këngë shqiptarë. Pa tjetër. Ma i të themin e që është ele me djali, po ha. Nuk ka. Vetëm se ka publicitet tani. Smujna me folë ma shumë. Hajde. E, do shkojmë kinema, të shojmë filmin. Jemi tek bashkëpunimet. Pa tjetër që do një marë në premier, po fillimisht ka më shfaqë që shtashtë në përdo
qendrat botës, mas ne i kam marrë dhe në Tiranë. Si titulloj, kam këtu Jericho Ridge. Jericho Ridge. Kam përshtypjen Rita se ne do ta shohim tek ajo darka në Prishtinë, ku shohim para të shfaqet. Po pritet se kam filluar të rrim. Ne kemi nderin që disa prej këngëve që ende Kafet Alti nuk e ka publikuar, i dim dhe i kemi dëgjuar dhe bën gjën më të mirë. Është strategji kjo që ndan shumë projektet të tua me gazetar, miq, shok, i merr një mendje, i beson. Me thon drejtën, jo, s'është strategji. S'është strategji? Po së më rëndë që është kam qef, a bëden me nda, kam qef me ngurë tjetë dhe para agimin pak. Jo, kur është i bindur që do të bëhet hit një gjë, ka qef të na para përgatis. E themi me siguri që njëra për tyre do tjetë vërtet ajo bomba, do e përmëndi me Lona si fjallë, se nuk kemi që atë bëjmë. Jemi tek bashkëpunimet, ti the që i përzjedh, edhe me gjitha të i rikthyer disa herë tek të njëjtët artist, sepse ka funksionuar shumë mirë bashkëpunimi, dhe do kemi një projekt të tillë së afërmi. Hajt na jep një ekskluzivitet, vetëm për ne në radio. Hajde, ekskluzivitet, për shembull, mas 7-8 vjetë po më duket, po kthehemi në bashkëpunim me Alban Skënderaj, që është një prej artistave më preferuar shqiptar, edhe kena një super projekt të verës. E ftove apo të ftoj? Unë di që është folur shumë, prej kohësh. Po, na haro shumë në për koncerte, po asë në gjeshe momentin e duhen unë me projektet mira e me të vetat, edhe normalisht unë kur musafir, herën e parë të ajt, ashtë është taj musafir të une. Super. Që projekti është jemi bashkë me Albanin. Bile nesër, sonte do na u kthy në Prishtinë se nesër do futen në studio bashkë. Është shumë e afërt, domethënë. Çfarë do futesh në studio nesër dhe kur bëhet buka? Jo, jo. Ina në studio tek shirë me kena, e kena një ide çka po dojna me bo, edhe vore tash nesër sa jena t'inspirun, po më mërmenja që jena kariku me godit. Jeni më këtë mirë. Përveç Albanit? Përveç Albanit, po është edhe një bashkëpunim tjetër që se kom përmen ma herët, me një artist Europian, pe Gjermanisë, edhe i kohem një kapital bra. Me vërte? Po, edhe është një për artista ma të sukseshëm Gjermani, kemi pas disa bashkëpunime që kanë dojnë në album të ati, edhe kanë rezultu shumë të sukseshme, po s'kena pas asë një single me klip, edhe tash kena vendos me bu një kong bashk, by the way, aja është i Ukrajinës, edhe tash kum fol me të i thash nëse ka diçka që më jmet një mu ose ki familje që ki nevoj mi shvendos ose diçka, po a i jetë në Gjermani në fakt edhe jarë shumë mirë, po tha që shka është mirë momentalisht, edhe po shpresoj që kam e te i kalu dhe situatë pak edhe mundet mu këthyje me punu me menu për prejtë. Ja që më lindi prap një pyetje se për ndryshe për gjërat të tjera përgatitemi ndonjëherë dhe fjala nxjerr fjalën. Kur ti ofron një djali, një miku të tillë, do të thënë njohim pak këtë pjesën tënde humanitare bamirëse, me ato çfarë i shfaqur në ekran apo në socials, po ti je shumë më shumë se kaq, je një ndër artistët që je gjithmonë pranë njerëzve në nevojë dhe i ndihmon me aq sa ke mundsi. Nuk harrojmë asnjëherë në një gjendje të keqe që ishim prej tërmetit, niset me vrap prej Prishtinë me ardhmë, me ndihmë dhe me dhën kontributin. Bravo të qoftë. Po, më për Shqipërinë çka kam të thon për shtëpia jam, unë jam rrit këtu. Është natyra jote e tillë? Edhe familjarisht, domethënë e kena lidhen me Shqipërinë se prej 2 vjet kur i kam pas gjithmonë pushimet i nall këtu edhe baba jam është shumë adhetar i madh, shumë e don venin edhe s'ka që me thonë skut as qytet as fshat Shqipërisë unë se kum vizitu fizikisht prej fëmijë me makinë. O kjo pjesa jote. Edhe mi lidhen emocionalisht, po sa përket pjesës bamirësisë ka lind me një moment caktum, nuk është gjithmonë e kom pasat pjesën e ndjeshmëri se mirësie dhe sekret, po thjesht kur je i ri jenë me një bubble edhe smenon fort qa jenë të hjek njerës dhe smenon ma shumë që shmu knoq me bo muzik, po me një moment e caktum e kom zbulu që po një moment është shumë krize madhe me njerë mas dere, si thoj, me njerë mas si të kthej shkry që atë 2 minuta pe Prishtinës ose 10 minuta pe Tiranës një është dëvujnë për sen elementare dhe që ajo më ka prek shumë, po kohës fundit s'kom shfaq kur gjenë për media se shumë fjallë njerës dhe më kanë lëndu me thonë drejtën këtë pjesën e bamirësis të pretendu që une këshyri me përfitu diçka për një bamirësie që i bëj e thjesht mi vetë qysh mundet me përfitu njeri për një bamirësis a ma këshengu ti një kongë pëse une bëj mirë. Nëse s'pëlqen konga, sonë ngon me zër, muzika është me qef. Ka artista që nështë janë super të këshin karakter, po bojnë muzikë të mirë. Edhe ti muzikën janë ngon, ose sportista që njët përdeshme janë super të këshin, po janë super sportista. Ti vlerëson për sport.
kurse pjesa tjetër personale është diçka tjetër. U thjesht kum desh më inspiru unë jashtë edhe faktja ku ndal, se shumë e shumë artista sportista fytyra publike mas me. E kam pas që ajo pe kanë impact edhe pozitiv te njerëz edhe pe marrin, çme thonë kanë marr për të mirë njerëz, kush është i pastër mëna edhe din për çfarë ku bëu qëllimin edhe masanë edhe ata janë kyç edhe kanë jap se cili ka diçka ka pak. S'është pjesa veç financiare, është më shumë me kallëzu që ej, we care, po na jenin, pe shohem, edhe më shumë me shfaq se ki impact në shoqëni, apo kupton? Qartë. Unë kam shumë partnera, shok, nashta njerëz që mangojnë muzikën, që kanë biznese, që mund të bëjnë një bashkë, edhe që bëni gjëra konkrete. Po, janë orë shumë, janë hi në këtë sen, projektet e mija të bamirësisë, kështu që tash e mas, le të kenë knatësin, mos më po të vë mirë, po nëse kom njëtë më nëllë, se është një pindjenja, më të mirë. Mos ndalë, nuk të varfëron, është një fjallë, jo, është jo që zvarfëron, po zotim të pasuron ka, shpirtin kam për shtypjen. Zotim ka beku me shumë sene, edhe më ka beku në ashta, për më simojt për veti, po më shpëndo me kej. Sa vjeç bërë zotrote në 29 shkuqë? Ah, 30 vjetor, më falë, më bënë sytë mua, më ishim vetëm burra këtë ditë linja jote? Jo, ka pas, ka qenë ditë linje e mbyllur fes private, familjar, po ka pas ka edhe gocë. O zemra, mos këm gullë se nuk do t'a thot e më në asaj gocë. Po unë ndërzo. Për çfarë gocë po flisni? Ndërzo. Jo, jo, e di çfarë desha më e pyet. Mbaj mend që në një intervistë ka thënë kur të bëhem 30 vjeç, do mendoj seriozisht të krijoj një të krijoj familje, ku do të mendoj seriozisht për jetën. A ka ardhur momenti apo do e shtysh? Ka ardhur dhe para sa më bëj 30. Absolutisht, unë jam njëri shumë familjar dhe shpresoj që në të ardhmë të afërt ose pak më të lartë ku më pas edhe familje dhe fëmijë dhe krejt. Sa fëmijë ke qef kesh? Shumë kam qef. Shumë ke. 4, 5. Tuna goca. S'ka lidhje, çfarë të vjen. Sa mirë vjen. Po. Të shohim. Besoj që e kam, çme thon, të shkruam edhe pjesën që kam pas të karrierës, të muzikës, të bamirësisë dhe pjesën e familjes. S'është që sjëm të United gati. Let's hope and pray for the best. Desha me të pyet, po e kërkon edhe po jenë në planifikim apo? Un faktikisht ka pak vjetë që edhe, edhe e nija, vëdhen si ndjenjë, edhe jam ma shumë se gati, apo kuptom, po së është diçka që e vendosi dhe qëne. Dijove, është gati. Së është diçka që e vendosi dhe qëne. E, po pëse e mba ka ishë private, jetën private? Se pëse është private? Jetën private. Unë që kam bërë me kapitalin sot, jam polici mirë. S'kam qef njerëzit me mnjoft, ose me marë kredita pej... Shumë e thonë si strategji, pej lidhjeve, po si nuk dim asnjë histori tënde me një vajzë. Kanë qenë gjithkohë dyshime me një person publik ose jo. Ka qenë drejt, për shembull, familjen që e moj kështu shumë private, po. S'kam qef me shfaq shumë, është vetë arsyeja se ata se meritojnë presionin e famës tam. Asnjëherë që janë rreth me shumica, më më thon gati 99% s'kan qenë fytyra publike. Kështu që smoj me thonë, apo den, smoj me au, jep, që të stresit, presion, që kur dolin rrugë, e, apo kuptan, se nashta se dojnë që ato, se që onë se kësha dëshirë rrugë të kuj. Të dashurat e tua kanë qënë modele, këngtare, aktore, pra njërës televizioni arti, apo? Po ka pas, po thëmë, 95% kanë qënë njërës normalja, kuptan. Një bajsë qan... punon të në bank, për shumë? Jo. Sti që këm posë të kamë në bankë. Ose të ujësielësi. Jo. E thaj që internetit tani ka shkaguar. Do shta ka komente që edhe të lëndojnë t'je preke. Sështë, ja, unë, fakt, kur unë e bëjë muzikë, s'ka posë as Instagram, s'ka posë as YouTube, as kur gjë, u bënë 15 vjetë, po edhe me puna është që unë për shemëll, fëmijëve të mi se o kësha dëshiru me kënë famë shumë. Nuk jam ndalej, se o kësha dëshiru. Edhe njëna në ashtapja arsyu kryesore, jo që pëthëm që ja kësha dojnë në tregun jashtë, pas të këmë tentu se qaj e privatsia, qëtësia që e gjej kur jam dikun jashtë në thime, është e, dhe më thonë, nuk paguhet me kur gjë. A jam shumë e sigur që në çdo vend që shkon, është një shqiptar që të njef. Jo, kjo është shumë e vërtet, për një me, s'ko vend gati në botë që se këmë taku dikën, po prapë se prapë e kini pak një freedom, jo që këtu më hojnë njerës, da kuptam, po tjeshtë, po prapo, cili pak më i rezervuar, nuk i lirë shumë. Nuk është me botë që ka dënë, për shumë jam në shtë tip shumë gazmore, shumë mandryshe, se që jam para kamera. Cili është një vend i botës që shkon her pasere dhe ke qef, me nejtë? Po kështu prej Evropës, si ma favorite, Italinë dhe Francën i kam, për qef. Po edhe Amerikë kam pëlqen edhe atje kam shoqni të ngushtë, dy shokët e mi të ngushtë jetojnë një herë. Joni, përshëndetje. Edhe kam edhe shumë familje rreth botës, po që me thonë ma shumë qëto
frekuentoj. Me gjumin e natës si e? Momentalisht, momentalisht mirë, po po mirë, mirë. Jam i rregullt kështu, 12:00 gjys në gjumë, 7:00 gjys jam. E pra, ke një jetë shumë të, domethënë, edhe pse je gjithmonë me projekte, me muzikë, me evente të mëdha, je një djalë i shëndetshëm. Pra hash shëndetshëm, bë palestër, flë gjumë mirë. Ja kam kuptuar rëndësinë, nashta jo çaj herët sa dosh, po mjaftu shumë herët për me mëri me korrektu. Edhe ja sugjeroj edhe ja uroj gjithkujt sa ma herët qash ma mirë. Sa do pak, nuk e inkorajaj kur kanë me buo qa bëjone për shemëll, po të pak të në marrë me një aktivitet fizikë dhe më mënu me hongës. Shkon për ditë në palestër? Po, është si pjesë të terapis. Anë për ditë fileto pulle me perime zjera? Një vakt për ditë e kam fileto pulle. Wow, të mërshme. Do me thënë, ti dhe Cristiano Ronaldo, do tjeni njërëzi. An apple a day keeps the doctor away, he's the man. Alkohol, jo? Alkohol, jo. Edhe fast food a tepër roll, shnare me shoshnina i sanë në një moment. Po, akte ke përjetuar në njërë njët? Fatmirësisht, jo. Jo. Dhe nuk ta urojmë. Nuk ta urojmë. Depresion as shëgjona sërse më kam prej kështë që zote. Më karu të zote. Ndo shta fakti që ne po diskutojmë për një karrierë shumë më fat gjatë, që tash më është e konsoliduar, dhe të kanë dimuar, sepse të bësh herë pasere ullje ngritje. Që kjo që që qëndran, sepse ndërtën shkollë pas shkollë, dhe kur të mrish me një pikë që e ke prej kulmin, ashta me suksese, me fame, me këtë tjerat, e kini karrierë mrapa që të mbështet, nuk i ki për shembull 15 minuta programe dalë me knu edhe me thonë publika qa u bo pëse shkoj, edhe të njojnë pak ma shumë, edhe masanej, këtë që po thu të i ramjet e ngritjet i përjetën ma ndryshë. Kompeticionet muzikore nuk janë për ty, jo? Ja. Not anymore. No. No. Pse për qa? Jo, e kisha fjallën për... Së po bënë unita një festival. Për festivalet që janë aktualisë në Shqipëri, dhe fakti që po diskutohet që kënga fituese në festivalin e madh të RTS-s, përfaqëson Shqipërinë në Eurovision. E ke si synim që të përfaqësosh muzikën shqiptare në një skenë të huaj? Po mënej, unë e mënej që veç e reprezentoj Shqipërinë dhe Kosovën e ke shqiptartë gjithkane për botë me shumë sene, po... Sa përket një festivale, menaj që është një rrymë, një zhëndër tjetër, po në qofë se najherë o më kërkohet... Evolucion, besoj. Qofë se më kërkohet me pru diçka ndryshe, qofë se është një kontribut që ne me me dhonë, absolutisht që po, po si synim, ose që lejmë jam i sështë, asë ka qenë najherë. Kam përshtypjen që po të marrësh pjesë në për kompeticione, do filloni nga këto, pse më votove, pse së më votove, ja, unë menaj që, realisht ishtë dosht me qu diçka ndryshe, edhe pse jo me qu edhe një artist që ka vizibilitet edhe ka sukses edhe ka fam. Për shembull, performancën që ke bërë te Hitman, unë do të shpjegoj atë, asaj që referohet në një skenë botërore, pse jo edhe. Edhe do ishte shumë nice, sepse ti je nga ata personazhe, nga ata artistë që i kuron detajet, kuron performancën, çdo gjë. Kam qef më marr, shumë edhe jam shumë detajist, po prap thash, është zhondër tjetër, është rrym tjetër. Po kisha pas që e me pas Shqiprin që e reprezentën dikush që është i sukseshëm, ka famë dhe tërhek publik. Edhe në momentin kër shkanë me performu kudo në Evropë, nashta 2.000, 3.000, 5.000 veta Shqiptarë shkojnë me supportu. Dhe ishte super. Ashtë shumë ndryshë. Edhe diçka të fundit nëse do të thuar se ka DJ Weezy gjithon që bën pip, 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 Ajde, pip, DJ... pip. E digjo këtë pipën që vjen këtu? Unë jo, e kam e shpërti. E kam e ty, mos e ke vetëm për mua. E jemi në fund. Iku gati një orë dhe nuk e kuptu më fare, po ti do na premtosh që do vish prap. Po, një orë iku 45 minuta marketing. Ska faj. Talen, talen. Jo, realisht, normal me juve, sikur me dal kushien për qef që diskutojna a den bujna muhabet, njëjtë edhe këtu, si mos me kon radio. Shumë shlirë dhe shkon koha shumë shpejt kur jemi shoqëri të mirë. Shumë thank you që erdhe, shumë faleminderit. Ishte krasi. Na bëj pa gati këngën që është xhiruar në Korç, sepse është është një nga këngët që në nota të para. Jo, nuk quhet Korç. Kërko aty pra zemra. Si ka titullin? Dy zemra, po, së ultrasha, dy zemra kapitalit. Ja, ku është e gjeti. Është gjiruar në Korç. Është që... edhe serenat korçare, kështë. Po, është një nga serenatet e vjetra korçare, është një stil që ti e bën her pasere në muzikën tënë, dhe si të duk Korça njerë. Korça, kam qenë edhe më herët, po tash kishë evolu shumë. Së është korçare, dajtë për. E ka qef, kalë. Dëshkoj prallë, dëshkoj prallë. Falim dirit shumë që erë dhe të urojmë. Knasi, edhe juve. Pardon, my friend. I saw.